përsa i përket prurjes ke ekipi kombëtar apo ke ekipit e triturve, mendoj që është bërë një gabim nga federata, sepse në qofë se do të donin që ekipit e triturve të thithin sa më shumë lojtarë tri pranë tyne, duhet që lëvizja lojtarëve 19 vjeç drejt ekipeve të triturve të ishte pa pagesë, sepse është vënë një pagesë 100.000 lekë treja, gjë e cila i penalizon gjithë ekipet. Pra un kam dy lojtarë tri që mundem i marr me ekipin e tritur, nuk i marr dot se janë për të paguar 200.000 lekë treja, gjithmonë flasim në federatë. Dhe kjo jo vetëm ne që kemi, po themi ne financash ndoshta, po çdo ekip tjetër mund ta mendoj dy herë apo tre herë para se mi marrë dhe ndoshta mund mos i marri fare. Un profesor dua një mesazh për tifozët e Beslidhjes, të cilët sa herë kanë ardhur në ndeshje kanë qenë të flakë, të shmëndur pas skuadrës tyre, një mbështetje që pas edhe ekipet e kryeqytetit mund ta kishin zili. Çfarë premtoni? Unë do t'i falenderoj të mërsi shumë tifozët e Beslidhjes, gjithë qytetarët e Lezhës, cilët e kanë mbështetur ekipin e Beslidhjes si vjet, ashtu edhe si mjet në këtë fillim sezoni. Unë i premtoj që nuk do dalin zhgënjur asnjëherë më nga pallati i sportit. I premtoj që ne do japim maksimumin për të sjellë trofet në qytetin e Lezhës, sepse realisht ky ekip e meriton, ai qytet e meriton, edhe tifozët e meritojnë.